Mirë, do të flasim në vim mbi raportin e përvitshëm të Zotit Dumani në Komisionin e Ligjeve, temat më të rëndësishme në fakt që u folën në këtë komision, por jo vetëm, edhe diçka në lidhje me vizitën e David Cameron ditën e sotme, një vizitë, le të themi, relativisht e shkurtër, duke qenë se nuk mundi dot që të takonte presidentin e Republikës Zotin Bajram Begaj. Në studio kam avokata e Berhota. Avokat, faleminderit që erdhe. Faleminderit, kënaqësi. Kënaqësi. Paraprakisht doja të pyesja për vizitën e David Cameron. U duk në fakt shumë pozitiv në konferencën e përbashkët me kryeministrin, madje nuk munguan edhe komplimentet për Zotin Rama. Çfarë mund themi për ecurinë e bashkëpunimit konkretisht midis PAK edhe Britanisë së Madhe, dhe këtu e kanë fjalën për sekuestron e pasurive të patundshme, cilat vinë, dyshohen paktën se vinë nga aktivitete kriminale. A kemi bërë hapa konkret, duke qenë se kjo ka qenë, le themi, sfida më e madhe midis këtij institucioni para disa kohësh dhe kontingjentit të krimit në Britaninë e Madhe? Ka pasur një memorandum bashkëpunimi ndërmjet ambasadës së Britanisë së Madhe në Tiranë dhe prokurorisë së posaçme. Gjithmonë marrëveshjet e bashkëpunimit ndërmjet organeve ligjzbatuese patjetër që janë një lajm i mirë dhe një lajm pozitiv. Është një fakt tashmë botërisht i ditur që Britania e Madhe injekton në ekonominë e paligjshme të Shqipërisë me qindra miliona euro në vit, kryesisht nga shtëpitë e barit, por jo vetëm nga drograt e leta, por edhe nga drogat e rënda, të cilat para të cilat gjenerohen në Britaninë e Madhe dhe vinë përgjithsisht në tregun e imobiliareve në Shqipëri. Nëse do të ndjekim ritmin dhe trendin e fundit, ka një zhvlerësim të eurozë dhe të poundit britanik në raport me lekun shqiptar, por nëse nuk ka nevojë që të jesh ekspert ekonomie, beksoj, nëse do të i referohemi rritjes së eksporteve, të cilat pavarësisht disa indekseve, nuk janë në nivelet që duhet për të rënë euro apo poundi britanik. Që do të thotë, injektimi në rrugë të paligjshme të këtyre parave, sigurisht që është dhe vazhdon të mbetet i lartë. Në këto kushte, çdo marrëveshje bashkëpunimi me Britaninë e Madhe, por jo vetëm, është një lajm i mirë për organet ligjzbatuese shqiptare, aq më tepër për prokurorinë e posaçme dhe për gjykatën e posaçme. Fakti që euro është vlerësuar deri në këtë pikë do thotë se ende nuk kemi rezultat në këtë memorandum midis dy vendeve? Jo, domosdoshmërisht, se nuk do të pretendojmë që memorandumi është nënshkruar para 2 apo 3 muajve në ndjenjën time, para vitit të ri, diçka e tillë, dhe do të presim rezultatet të menjëhershme, që të jenë subjekti i ligjit antimafia apo edhe i OFL-s, po të paktën ligji antimafia, se OFL-ja ka qenë një të paktën në këndvështrimin tim ka qenë tepër antikushtetuese dhe nuk duhet të merre fare në konsiderat, por ligji antimafia ose ligji për pastrimin për ndalimin e pastrimit të produkteve veprës penale do disa kohë që të funksionojë të paktën edhe me Britaninë e Madhe, por edhe me gjithë Europol apo edhe Eurojustice. Pra do pak kohë që të funksionojë. Megjithatë ka mekanizma të tjerë përveç memorandumit, i cili është një instrument i fundit dhe përfundimtar, ka mekanizma të tjerë që nëse duam që realisht të luftojmë jo vetëm korrupsionin, por edhe pastrimin e produkteve veprës penale, pa tjetër që duhet të sjellim marrëveshjen me Italinë, e cila mos të harojmë që në Itali kemi numrin më të madh të qytetarëve dhe në Greqi, dhe në pas dhe në vendet e tjera. Kjo ngjelet për të parë në dinamikë se si do të funksionojë dhe drejtoria e pastrimit të parave në Tiranë. Qartë, fjalë jashtëzakonisht shumë mira për bashkëpunimin përsa i përket emigracionit, trafikimit që neve njerëzore. Ka qenë vërtet efikas bashkëpunimi midis dy vendeve apo është vetëm thjesht perceptim? Se duhet thënë, nuk ka pasur, le themi, Britania e Madhe marrëveshje edhe bashkëpunim të ngushtë vetëm me Shqipërinë, po edhe me vende të tjera, duke qenë se emigracioni atje është temë dite. Në çështje numrash nuk besoj se ka qenë kaq dobiprurës dhe efekt dhënës gjithë marrëveshje që ka pasur me Shqipërinë. Megjithatë, kjo ngjelet për tu parë në harkun e disa viteve ne kemi pasur disa marrëveshje edhe për transferimin e të dënuarve nga Britania e Madhe në Shqipëri, madje institucioni ekzekutimeve të vendimeve penale në Fier u hap dhe u ndërtua enkas për këtë, megjithatë nuk e di pse nuk mori udhë dhe një pjesë e bashkëqytetarëve tanë, të cilët janë të dënuar në Britaninë e Madhe, fatkesish vuajnë dënimin aty larg familjarëve të tyre. Megjithatë duhet që ka ardhur momenti, besoj, që një pjesa dërmuese të gjithë atyre personave të cilët japin pëlqimin për të transferuar nga Britania e Madhe në Shqipëri, duhet që të transferohet dhe nuk ka asnjë pengesë ligjore. Megjithatë kjo
shkelet diçka që ka të bëjë me sa shumë me vullnetin politik dhe fatkeqësisht edhe në Britaninë e Madhe kërkohet një vullnet i caktuar pavarësisht se marrëveshja e transferimit të ndërsjellë të personave të dënuar ekziston, nuk ka filluar të zbatohet ende dhe sot. Avokat, kjo përsa i përket vizitës të Kamerun në Tiranë. Flasim pak për raportin vjetor të zotit Dumani në Komisionin e Ligjeve. Ka pasur pyetje nga deputetët demokrat, por jo vetëm, edhe nga ata të majorancës. Temë kryesore, pa tjetër që ishte zoti Berisha, si u dekonspirua dhe au dekonspirua mega operacioni i fundit i SPAK, por jo vetëm, edhe pasurite pa luajshme, cilat gjenë format për të fshehur e madje, zoti Dumani latë kuptohet se dhe bankat janë pjesë e kësaj skeme. Pararakisht dohet të pyesja, cila ishte pika më kryesore gjatë fjalës Dumanit për ju? Ishte lajm ditën e sotme? Mund të konsiderojnë disa lajme, me gjithatë ajo që u ezaurua pranë këshillit e lartë të prokurorisë, pa tjetër që ishte një raport i përsëritur dhe një detyrim i ti ligjor dhe kushtetues, duke qenë se u pyet për çështje konkrete, pa tjetër që në respektim të kushtetutës dhe të ligjit organik për organizimin dhe funksionimin e prokurorisë së posaçme dhe të pushtetit gjyqësor, ai nuk mund të prononcoj për çështje konkrete. Me gjithatë, ai lajmi kryesor është ajo që keni nxjerrë edhe me strishën tuaj, që nuk ndikohet nga presionet, kjo është e vërtetë, kjo është pak, por është shumë e vërtetë, edhe nga sa i njoh zotin Dumani, që në krye të herës është i pakërcënueshëm dhe i pandikueshëm nga presionet politike dhe jo vetëm. Fakti ka bërë refren zotit Dumani diçka të tillë, po sot nga deputetët e opozitës u pyet, a ndikoheni ju me sa ndikueshëm jeni? Me sa duhet ishte nevojshme që të bëjë një pyetje. Në cepin e ringut dhe kur njeriu çohet në cepin e ringut patjetër që do kundërpërgjigjet me mundësitë e veta më të mira. Megjithatë, në zbatim të kushtetutës dhe të ligjit procedurial, mos harrojmë diçka që nga prokuroria e posaçme pritet më shumë se sa duhet realisht. Pse? Sepse prokuroria është organi që, jo vetëm prokuroria e posaçme, por edhe gjithë prokuroritë në rang republike, që kryejnë hetime dhe përfaqësojnë akuzën në emër të shtetit. Por ajo që jep drejtësi, edhe që jep realisht drejtësi, është gjykata. Dhe gjykata e posaçme, të paktën me sa e konceptoj unë gjykatën, nuk është në lartësinë e duhur. Pse nuk është në lartësinë e duhur? Sepse vjen me mentalitet të ndryshëm nga ajo që duhet, që realisht ishte pas viti 2016 dhe 2017, pjesa dërmuese e gjyqtarëve vinë nga ish krimet e rënda, dhe në njërë standart i provës dhe i provushmërisë në raport me të gjithën, të le për dëshiruar bet fjalë për gjykatën. Prokuroria është në drejtën e saj që të kërkoj nga mëngjesi dhe në darkë, arest në burg dhe dënime maksimale. Por ajo që duhet kaloj filtrin dhe që fatkesisht në njërë nuk e kalon është filtri i gjykatës. Gjykatës posaçme dhe gjykatës e apelit të posaçme. Ma dje në gjykatën e apelit të posaçme, çështja është akoma më e rëndë, pasi është pa mundur që të kalohet edhe një vendim pa fajësie, edhe kur provat janë të mërësisht në favor të pandehurit. Në këto kushte, jo çdo vendim dënimi është një lajm i mirë, edhe vendimet e pafajësisë duhet të jenë një lajm i mirë. Ne nuk besoj se kemi kapacitetet për të zbatuar ligjin dhe kodin e procedurës penale më mirë se Italia, dhe në raport me vendimarin e gjykatës italiane, vetëm një në tre persona arrin që të provohet dhe të dënohet. Ndërkohë që në Shqipëri, vetëm një në 1000 persona arrin që të provohet pa fajsinë. Në këto kushte, standarti provës dhe provushmërisë nga ana e gjykatës le për të dëshiruar. Kjo pas reformës në drejtësi? Pa tjetër, pas reformës dhe besoj që nuk ka ndryshuar asnjë gjë, në gjykatën e posaçme janë vetëm disa djemë dhe vajzat të cilët janë magistratë dhe pa tjetër që kanë sjellë një frymë të re, ndërkohë që pjesa dërmuese pastaj, duke qenë se është shumë e vështirë që me një copë të vjetër stofi të bësh një kostum të ri. Po si nuk e shpreh zoti Dumani diçka të tillë? Po patjetër, sepse është po bëhet diçka për të qenë në sinkron? Është patjetër. Në drejtsinë e duhur. Nuk e besoj. Pa tjetër që zoti Dumani s'ka si ta shprehe, sepse nuk është detyra e tij funksionale që të kërkojë riparimin e gjykatës. Po policia për shembull ka rezerva, edhe ditën e sotme tha. Po ka një gjë që gjykata është mbi palët, që do të thotë nëse avokatët dhe prokurorët kanë rezerva për gjykatën, nuk mund t'i ngrenë në forumet të caktuara publike. Ndërkohë që policia gjyqësore është nën prokurorinë dhe patjetër që zoti Dumani nëse ka rezerva për policinë gjyqësore, pa tjetër që do ta shprehet. E kuptova.
Dekonspirohemi shpeshherë nga drejtues të policisë së shtetit, edhe një herë ditën e sotme Dumani. Çfarë duhet bërë në këtë drejtim? Ka diçka, duhet ta ndajmë me faza procedurale. Në momentin që regjistrohet një procedim penal, dhe deri në përfundim, sigurisht që ndiqen nga prokurorët të çështës dhe ndiqen nga oficerët e byrosë kombëtare të hetimit. Në momentin që konkludohet që duhet të nxirret një masë sigurimi në mungesë, pa po e shpjegoj proceduralisht që të shohim se ku mund të çaloj apo mund të cedoj gjithë procesi. Pasi konkludohet që prokurorët e çështjes mund të kërkojnë në gjykatë kërkesë për caktimin e masave të sigurimit në mungesë, bëhet kërkesa dhe drejtohet gjykatës, depozitohet në kryesekretari dhe në pas gjykata merr kohën e nevojshme deri në 5 ditë në varësi të volumit dhe të fashikujve dhe në dhomë këshillimi nxjerr vendimin ku mund të pranoj pjesërisht, plotësisht ose të rrëzoj kërkesën. Momentin që pranon pjesërisht ose plotësisht kërkesën, ja bën me dije prokurorisë, atij që ka kërkuar, prokurorit të çështjes dhe prokurori i çështjes sipas kodit procedurës penale është i detyruar që të nxjerr urdhrin e ekzekutimit. Dhe pasi del urdhri i ekzekutimit, brenda 48 orëve ai urdhër ekzekutimi duhet të ekzekutohet, që ekzekutohet nga policia e shtetit në sistemin ADAMS, i cili është një sistem i cili përcakton rrezikshmërinë e personave. Në momentin që rrezikshmëria është e shtuar apo e lartë apo mbi e zakonshme, patjetër që kërkohet nevoja e policisë së shtetit. Dhe besoj që ky është momenti pastaj që fillon dhe cedon operacioni, pra nga momenti që depozitohet urdhri i ekzekutimit dhe kërkohet ndihma e policisë së shtetit, ndihma e forcave speciale apo e RNA-s, kur bëhet fjalë për eksponente të caktuar që kanë një rrezikshmëri të theksuar shoqërore, nuk më shkoi oficeri byrosë kombëtare të hetimit me duar në xhepa dhe që të ndaloj këtë person. Patjetër që duhet forcat e policisë, RNA apo diçka tjetër. Në këto kushte, në këtë fazë procedurale besoj që fillon edhe me ruj goma e tyre dhe fillon edhe me ruj barka. U dekonspirua me ka operacioni fundit në gjykimin tënd? Këtë nuk e di ta them nëse u dekonspirua apo jo, por patjetër që mund të kemi disa indicie që ka një dekonspirim në momentin e fundit apo prandaj jo pa qëllim e shpjegova. Në momentin e fundit pasi kanë shkuar për ekzekutim dhe policia e shtetit i ka parë se cilët kanë qenë këta persona të cilët do të ekzekutojnë masa e sigurimit, patjetër që ka pasur, mund të ketë pasur dhe dekonspirim. Në momentin e fundit, pra, ky është momenti që cedohet. Qartë. Zoti Dumani u pyet ditën e sotme nga deputetët e opozitës, gjithashtu edhe mbi çështjen e zotit Berisha, arrestit të tij të shtëpisë. Po bëhet gati 6 muaj, ende nuk kemi një komunikim akuze. Në gjykimin tënd po ndiqen procedurat e mira të sakta ligjore apo po bëjmë tani avokatin e zotit Berisha e po themi majoranca ka ndikim në këtë çështje? Këtë nuk di ta them nëse majoranca apo opozita ka ndikim në çështjen konkrete. Pse nuk komunikohet një akuzë? Prokurorët kanë nevojë për kohën e tyre. Sipas kodit procedurës penale, vepra për të cilën zoti Berisha është i dyshuar mund të qëndrojë me masë sigurimi deri në 2 vite. Pas 2 viteve, pra mund të qëndroj një vit arrest në burg ose dy fishin kur bëhet fjalë për pa ja komunikuar akuzën. Pra mund të qëndroj deri në 2 vite pa i komunikuar akuzën. Nuk e di se në çfarë është procesi, pasi këto jo duhet të pyeten prokurorët e çështjes, nuk e di nëse është në hetim ta zonë Dumani sot. Patjetër, duke qenë se çështja është në hetim, afati përfundimtar mbaron pas 2 viteve, pas 2 viteve shuhet masa e sigurimit are shtëpi dhe mund të dalë detyrim paraqitje. Nuk e di se si cili do të jetë fati i kësaj çështje. Megjithatë, mund të kem edhe rezervat e mia në raport me të gjithën, sepse ndaj zotit Berisha fillimisht u caktua masa detyrim për të paraqitur në policinë qytetësore dhe kam qenë edhe në këtë studio kur e kam thënë se nëse nuk do shkoj do t'i zvendësohet masa e sigurimit dhe besoj që ka qenë një strategji e gabuar e mbrojtjes së zotit Berisha që ka zgjedhur të luftoj me mullin të erës duke pretenduar pavlefshmërinë dhe antikushtetueshmërinë në raport nëse do të kishte shkuar nuk do të ndodhe me masa e sigurimit dhe shtëpia. Me mandatin, avokatët pretendojnë se ai e ka një arsye për këtë. Nuk duhet. Kjo ngjelet për tu parë dhe mund ta çojë edhe në gjykatën kushtetuese dhe gjykata kushtetuese ta zgjidhë një herë dhe mirë raportin e çdo personi i cili është me një masë sigurimi dhe nëse përbën shkak të ligjshëm mos shkuarja në parlament,
ai arrestet të shtëpisë, apo është shkak i paligjshëm. Këtë nuk di ta them, sepse patjetër që duhet një vendim i gjykatës kushtetuese në raport me gjithë çështjen për ta përmbledhur nëse do ta humbë zoti Berisha mandatin apo jo. Kjo nuk është shumë e rëndësishme në raport me fatin e shqiptarëve, patjetër që mund të jetë e rëndësishme për fatin e zotit Berisha. Për fatin e shqiptarëve është procesi të bërit drejtësi, jo vetëm për zotin Berisha, po për gjithë politikanët e lartë. Korrupsioni dhe krimi organizuar nuk luftohen nga poshtë lartë, por luftohen nga lartë poshtë. Dhe besoj që zoti Dumani e di më mirë se unë këtë, se ka edhe eksperiencë më të madhe se unë në këtë drejtë. Po, kam edhe një pyetje të fundit për sa i përket çështjes së zotit Berisha. Ka pasur vizita nga gazetarët tuaj, por gjithashtu edhe nga ish-diplomat brenda banesës tij. Në qoftë se do të qëndrojmë strictu sensu, pra ngushtësisht asaj që ka vendosur gjykata, patjetër që jo, por masat e sigurimit nuk vendosen më kot. Masat e sigurimit vendosen për tre arsye: që mos prish provat, që mos i largohet procedimit penal, ose që mos kryej një vepër penale po aq të rënd ose më të rënd. E treta skak se si të ekzistojë, sepse zoti Berisha nuk kryen asnjë funksion publik. E dyta nuk ka se si zoti Berisha të prishë provat, sepse provat janë marrë dhe s'ka qa meren me, dhe e para nuk ka rrezik që të largohet se zoti Berisha është ai që është. Në këto kushte, kërkesa për ta quar zotin Berisha në burg, duke menduar edhe se çfarë parashikon kodi procedurës penale që ndalon për persona mbi 70 vjet, përveç se kur rastet kur ka një rrezik shmëri të theksuar shoqërore, pra kur rrezikon që të marrë sëpatën dhe t'i hap kokën gruas, mund të shkojë zoti Berisha në burg. Në këto kushte besoj që masa e sigurimit arrest shtëpi është më së përshtatshme, edhe nëse zoti Berisha flet çdo natë apo fut 100 gazetar, nuk e dëmton çështjen jo vetëm gazetarët e rajt, por nuk besoj se edhe juve po t'ja kishit kërkuar zotin Berisha Isha, do t'ju kishte refuzuar i lirë. Unë do doja, po mendoja se ishte ndaluar. Këtë nuk e... Po provoj. Avokat, edhe diçka tjetër. Zoti Dumani foli sot për pasurit e palueshme. Përfshiu gjithashtu edhe bankat në këtë mes, të cilat, me sa duket, si pas ti janë pjesë e kësaj skeme kriminale. Si funksionon kjo? Për pare se të futeshim studio, e nisëm këtë biset, po për qënë pak sa më konkret. Roli i bankave. Ka disa shoqëri, bankat e nivelit të dytë, pa tjetër që mund të kene një rol të caktuar në skemet e pastrimit të parave, të paktën bankat me kapital shqiptar, edhe mund të dyshohet që janë pjesë e kësaj strukture. Por jo vetëm bankat e nivelit të dytë, por janë edhe strukturat, pra shoqërite financiare, të cilat janë shoqërite mikrokredive, apo gjithë unionet e tjera për mos të i bërë reklam, apo kundër reklam, por janë edhe disa shoqërite të cilat po blenë detyrimet e prapambetura dhe të pashlyera, pra borxhet e këqija, dhe në përmjet copëzimit dhe mos inventarizimit të këtyre borxheve të këqija, arrini që të penetrojnë në tregun e pasurive të paluajshme dhe duke bërë kështu edhe lavatriqen e disa bizneseve të dyshimta ose me origjinë të dyshimta të parave. Sa e lehtë, sa e vështirë është që të ndalohet diçka e tillë? Fatmirësisht, ne jetojmë në vitin 2024 dhe rota është shpikur, në bashkimin evropian mjafton ta marrim dhe ta rrotullojmë në Shqipëri dhe mbaron historia për shqiptarët. Pra kemi huazuar, le të themi, patjetër që po, është si skema, ashtu dhe kundër skema, ai që ka shpikur tankun, ka shpikur edhe antitankun, kështu që mund të zgjidhet edhe kjo pjesë. Po ama duhet presim nga përtej kufirit. Besoj që po, patjetër që po, letër porositë dhe ndihma ndërsjellë juridike është gjithmonë më së domosdoshme kur bëhet fjalë për para dhe me origjinë të dyshimta. Mbi të gjitha duhet provosh origjinën e dyshimtë të parave, pra origjinën e paligjshme të parave dhe më pas të quhet pastrimi i produkteve veprës penale është kursi sine qua non kjo pjesë. Avokat, zonja Kryemadhi ngjitur me Dumanin ishte shumë e drejtë për drejtë kur e pyeti për inceneratorët. Dumani tha, ato janë sekuestruar tashmë nga shteti. Në kushtet tilla, si funksionon? Pra momentin që shteti sekuestron... Të pak të ndy inceneratorët e Elbasani dhe të Fierit, ata që egzistojnë, janë të sekuestruar nga shteti, nga prokuroria e posaçme, dhe në pas pritet vendimi i konfiskimi, pa që të kalojnë dhe të ardhurat e shtetit. Ka filluar...
nuk jam në dieni nëse ka filluar apo jo, po besoj që është çështje kohe, pasi duhet që të shpallen të gjithë fajtor dhe më pas të kalohet në procedurën e konfiskimit. Pra janë të sekuestruara. Ndërkohë që inceneratori i Tiranës ngjelë problematik sepse nuk ekziston dhe s'ke ça sekuestron diçka që nuk ekziston. Megjithatë kjo ngjelë për tu parë se si do të shkojë i gjithë procesi. Zonja Kryemadhi është e legjitimuar në atë pjesë, pasi ndjenin tim është kallëzuesja e inceneratorëve. Dhe ka çuar kamiona me letër pranë prokurorisë. Të bëri përshtypje që nuk u pyet për zotin Meta nga deputet të majorancës, opozitës, ndoshta. Nuk e di nëse zoti Dumani do të binte pre e provokimit apo pre e intimidimit që do ta quani dikush. Me sa e njohun atë, nuk i besoj që është lehtësisht i intimidueshëm nga deklaratat e ish presidentit të Republikës dhe ish kryeministrit, zëvendës kryeministrit, ministrit jashtëm, pra nuk do të mbaronte, do në mbaronte koha televizive nëse do përmendin gjithë titull. Me gjithë atë, ishte një gjuhë fyese, nuk ishte vetëm intimidimi, ishte një gjuhë fyese e pa përshtatshme, për ish presidentin e Republikës drejt drejtuesit të prokurorisë së posaçme. Madje kishim frikë të nxirrmin video nga palestra se do duket sikur sulmonin kreun e prokurorisë së posaçme. Avokat, faleminderit. Faleminderit, kënaqësi.